sepse vendi që na i ka dhënë vaksinat ka kërkuar konfidencialitet. Si t'ja u shpjegoj këtë unë në çfarë mënyre? Sigurisht që në një ditë të caktuar, më tutje, shpresoj që unë të kem mundësinë ta them dhe ta falenderoj atë vend përpara të gjithë shqiptarëve. Por ka kërkuar konfidencialitet për arsyet e veta. Dhe këtë gjë e kërkojnë të gjitha vendet, edhe tre vendet e tjera me të cilat ne jemi shumë afër, kanë kërkuar konfidencialitet. Pse? Për një arsye shumë të thjeshtë, e dashur, që në qoftë se një vend sot e bën këtë për Shqipërinë, nuk dëshiron që 3, 4, 5, 10, 12 vende të tjera t'i thonë bëj edhe për ne. Shumë e thjeshtë. E bën për Shqipërinë. Pse e bën për Shqipërinë? S'më takon mua t'ja u shpjegoj, po një ndër arsyet është se keni Edi Ramën kryeministër. Për shumë. Vaksinat janë aty ku duhet jenë, në sistemin ton ftohës. Dhe thash pas nesër, për shkak se nesër kemi një program tjetër me Ministrin e Shëndetësisë, duhet të jemi në fjerë së bashku me përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë së Republikës së Turqisë dhe grupin që do të bëjë ndërtimin e spitalit të Fierit, pasi duhet jemi të gatshëm që të mbështesim një nismë që ka një objektiv shumë ambicios. Të kemi spitalin rajonal të Fierit, që do të shërbejë jo vetëm Fierit, por gjithë Shqipërisë, brenda 3 muajsh. Kështu që për këtë arsye, pas nesër do të shfaqim edhe gjithë infrastrukturën ku mbahet vaksina. Por besoj që fakti që unë sot do të jem nga të parët që do bëj vaksinën i mbyll gjitha këto konspiracionet edhe këto kuriozitetet e vrimës qelësit. Ska asnjë problem.